gjysmë shekulli duke i kënduar Kosovës. Ajo këndoj në robëri dhe liri, e ka emrin Kosovar, është një nga këngët që Fejza është paraqitur në koncertin që ka shënuar 50 vjetorin e karierës së saj muzikore. Nga 17 këngët që i këndoj në koncert, nuk munguan edhe hitet më të njohurat e saj, Oj Kosovë nëna ime, që ishte ndër më të popularizuarat në vitet e okupimit. Aty nuk munguan edhe hitet si Mora Fjalë, Gjamadani Via Via e të tjera. Mysafir të shkurt të Fejzës ishin edhe miqtë e saj, Kastrio Tusha dhe Nikoll Nikprelaj, por nuk munguan as krerët të shtetit, të cilët i uruan 50 vitet e arta të shkurt të Fejzës. Presidentja Vjosa Osmani ishte mbrëm në natën muzikore kushtuar 50 vjetorit të karierës së këngëtarës Shkurte Fejza. Ajo shkroi sot në rrjetet sociale se këngët e shkurtës si Gjamadani Via Via dhe Mora Fjalë janë himnet tona të përbotshme të përjetësuara nga zëri magjik i së madhe son. Ky gjysmë shekulli i këngës suaj shkurte është plot një shekull i gjatë i poplit tonë. Për këngëtarën, kreu i PDK-s Mimbli Krasniqi tha se Shkurta i ka kënduar papushim Kosovës, duke frymëzuar një popull që përkërkonte rrugën e vet drejt lirisë. Ndërsa ai i AAK-s Ramush Haradinaj tha se jo vetëm një artiste e madhe, por edhe një frymëzuese e vërtet e atdhe dashurisë për shumë gjenerata. Koncerti u mbështet nga Ministria e Kulturës dhe Radiotelevizioni i Kosovës në shënim të përvjetorit të 25 të çlirimit të Kosovës. RTK po përgatit edhe një dokumentar për karrierën muzikore të këngëtarës Shkurte Fejzës, zëri i kombit.